Festa e qershis e kthyer tashmë prej 3 vitesh në një traditë të përvitshme nga Bashkia e Beratit, duke shënuar dhe çeljen e sezonit turistik, ka mbledhur edhe këtë vit fermer dhe qytetarë të shumë në fshatin Drobonik. Në atmosferën e festës me këngë dhe valle, fermerët të ndarë sipas zonave ekspozuan varietetet e ndryshme të qershive, një produkt që konkuron në tregjet e vendit dhe jashtë. Por duket se këtë vit moti i keq ka ndikuar në prodhimin e pakut të qershis e përpasoi dhe në shitjen e saj në treg me çmim të lartë. Ishi pak të prodhimi si vjet. U dëmtua nga atë stok. Kështu që është i pari vit që s'ka prodhim të bollshëm. Si vjet që e shumë e pak të dobët, me fjalë, pati shumë prodhim. Fermerët ankojnë për mungesën e një tregu të mirëfill për produktet, ndërkohë që i kërkojnë Ministrisë së Bujqësisë të mbështesë me naftë, subvencione dhe grande. S'ka pas të tregë faktisht. Që vinë ca tregtarë nga Tirana, nga Durrësi, tjerë edhe kaq. Dhe këmbohet e të transferohet në për rrethe, ose edhe jashtë shtetit, si që shkonë. Ministrisë së Bujqësisë duhet të ndihmojë fermerët me naftën, me plerat, me pesticidet, dhe në këto të ecin edhe prodhimet. Më shumë se 248 hektar me pemë qershi edhe me një prodhim mesatar vjetor rreth 1900 ton qershi, Berati mbart një peshë të rëndësishme në prodhimin e qershis në vendin ton dhe është mjaft i njohur për prodhimin e disa varieteteve me cilësi shumë të lartë të këti fruti.